Skuadra e basketbolit, Teuta Basket, që përfaqëson qytetarin dursake, ka arritur jo vetëm të fitoj lehtësisht ndeshjen e mbrëmshme, por dhe të renditet në krye të klasifikimit në këtë fazë të parë të kampionatit. Superliga e basketbolit të meshkullve zhvilloi dje dy nga ndeshjet e vlefshme për javën e 10 të kampionatit. Skuadra e Teutës vazhdon me serinë e saj të fitoreve, duke poshtur në pallatin e sportit Ramazan Njala lehtësisht Barleti Eagles me shifrat 101-66. Ndeshja e mbrëmshme ka treguar as pak vështirësi për të besuar detranjerit Nikola Milatovic. Rezultati duke se do të kishe përfunduar dhe më i thellë, nëse për skuadrën tursake, krenarinë e qytetit do të ishin aktivizuar më shumë titullarë të ndeshjeve të mëparshme. Madje që në minutat e parë u duk se do të ishte një ndeshje stërvitore për bregdetarët. Epërsia e kryesuesve aktual të kampionatit në çdo drejtim reflektohet shpejt edhe me pikë, sepse pas çdo minute avantazhi i djemve të detit vetëm thellohet. Me 22 pikë avantazh mbyllet pjesa e parë. Pas pushimit, loja ka të njëjtin tablo. Milatovic aktivizon të gjithë lojtarët e stol, që sjellin impakt pozitiv. Proj, dhe pse shumë i rinë në mosh, luan me shumë maturi dhe argëton pa mas tifozët vendas. Nga ana tjetër, kryeqytetasit don se përpiqen shumë, nuk mund të bëjnë më tepër. Skuadra e Teutës toleron dhe eksperimenton, por në fund nuk bën që tjetër vetë se arkivon fitorin e saj të rallës, duke u renditur kështu në krye të klasifikimit për këtë fazë të parë të kampionatit të basketbolit shqiptar. Teuta Basket, skuadra e basketbolit dursak, që quhet ndryshe dhe skuadra përfaqësuese e qytetarisë dursake, ka arritur mbrëmjen e djeshme të fitojë një nga ndeshjet, por dhe të jetë në krye të klasifikimit të kampionatit basketbolit shqiptar. Për të mësuar më shumë mbi ecurinë e këtij kampionati deri në këtë fazë, ne jemi drejtuar me kamerën e televizionit Adrianet, kapitenit të kësaj skuadre Kristi Gorea dhe trajnerit Nikola Milatovic. Atëherë në përfundim të ndeshjes së djeshme kemi dalë fitues, por ndërkohë nga ana tjetër jemi edhe në krye të klasifikimit. Si ka shkuar kjo fazë e parë këtij kampionati? So I am very happy how I finished this is first stage, this is championships, first position. Faza e parë u mbyll mjaft mirë, duke qenë se jemi në vendin e parë dhe vendi i parë tregon edhe mënyrën se si ka luajtur ekipi. Jam shumë i lumtur me gjithë lojën e ekipit tonë, sidomos duke marrë parasysh që ekipi jonë është një ekip i ri edhe kemi treguar rritje gjatë gjithë kohës. Specifically what you is have very very young teams. Si ka qenë përgatitja e djemve në këto përballje? This is team first I need and say president and club Achille Gorea everything and doing this is the në rast parë dua të falenderoj presidentin e ekipit Achille Gorea që ka bërë të mundur që të zhvillojmë stërvitje në kushte normale dhe gjithashtu ka bërë të mundur që të kemi një ekip me të gjitha asetet e nevojshme për të arritur këto rezultate që ne po arrim tani. Më pas për përgatitjen e lojtarëve mund të them që ne kemi filluar përgatitjet që nga fundi kampionatit të vjetshëm në maj, edhe kemi punuar gjithë verën me gjithë lojtarët që kanë qenë këtu vendas, edhe më pas me pjesën tjetër që është bashkangjitur grupit në pjesën e mëvonshme të verës, edhe merita më e madhe për këtë është kom presidentit Archile Gorea që e ka bërë të mundur, domethënë që të kemi gjithë kushtet logjistike për të mbarvajtur stërvitjet sa më mirë. Relation for this is in practice for every. Ndeshjet nuk kanë qenë le të themi ju nuk keni dalë vetëm fitues, por nga ana tjetër keni dhuruar dhe shumë emocione, aq më tepër që disa prej ndeshjeve të paktën dy të fundit janë zhvilluar në disa momente shumë të vështira për qytetin e Durrësit pas tërmetit. Cilat do të veçonit ju të paktën deri në këtë fazë në një nga ndeshjet më të mira që ka mbushur dhe ka shkaktuar shumë emocione në tek publiku? Yes, of course, this is in my job give you as much emotion. Për mua këtë vit ka qenë shumë emocionues, sepse vi si trajner të Teuta pas 3 vjetësh, ku kam marrë edhe eksperiencën time të parë si trajner në Shqipëri, edhe për mua është një ndjenjë shumë e mirë këtu, sepse gjithë këtë Teuta jemi si një familje madhe, kalojmë pjesën më të madhe të kohës bashkë duke u stërvitur nga 2 herë në ditë, edhe Çdo lojtar që është këtë Teuta unë e kam si fëmijën tim, edhe prandaj i konsideroj gjithë si familje.
Gjatë kësaj periudhe kemi dhuruar shumë emocione në ndeshje, por veçanërisht ndeshjet me Gogën dhe me Vllaznin kanë qenë ndeshjet më emocionuese për ne, duke qenë se janë edhe ekipet më rivalizuese, por që ja kemi arritur t'ja dalim me sukses dhe kemi dhuruar shumë emocione për spektatorët edhe për vetë pjesëtarët e ekipit, edhe për mua. Personalisht. Much emotion why I'm last season and doing before in Goga, not why this is rivalitet, is much really is have good teams. Do se le temi është ende erët për ato plane dhe projekte tuaja, keni filluar të mendoni me për lidhje me ato strategjit për sezonin e ardhshëm? Yes, of course, this is strategy is have, I say, this is start in May, this is... Normalisht që kam menduar se çfarë do ndodhi për fazën tjetër, kemi punuar për këtë plan që nga fillimi i majit, edhe unë vetë jam një trajner ambicioz dhe shpresoj dhe dua që këtë vit që të marrim të tre trofet, edhe faza parë e sezonit ka kaluar me sukses edhe jam shumë i lumtur për këtë edhe nuk kemi fjetur shumë gjatë kësaj periudhe sepse kemi qenë duke menduar dhe punuar intensivisht për të arritur këto objektiva. Kemi një punë akoma më të vështirë në pjesën e janarit kur duhet të fokusohemi në ndeshjet e kupës dhe më pas nga ty fillon çdo gjë, domethënë pra kemi shumë punë përpara dhe besoj se ekipi dhe unë do të jemi gati dhe kemi një strategji se si do të arrijmë objektiva. Is easy in job, but what I say not is have sleep is have is my job. Na ngelet që tjetër veç Adrianet ju uroj fitore në sezonin tjetër. I need to say this is Albanian falemenderi, my know this is... Edhe unë duhet ju falenderoj duke qenë se po bëni një fund të rëndësishme për ekipin ton duke bërë një promocion që është i rëndësishme për basketbolin dhe shpresoj të ju kemi pranë në kohët në vazhdim. Presentation and everything and here specifically in club and truth. Atëherë nga ana tjetër Kristi në cilësinë e kapitenit të skuadrës, sa e rëndësishme ka qenë kjo fazë, ndërkohë që ju dilni fitues në këtë pjesë të kampionatit? Normalisht që ka qenë një fazë mjaft e rëndësishme dhe mjaft e bukur për ne, sepse nuk kemi dalë ndonjëherë pas fazës së parë në vendin e parë këto 6 vite që unë luaj me ekipin e Teutës, edhe të arrish të vendin e parë për fazën e parë në jep një avantazh më tepër për pjesën e dytë të sezonit dhe play-offin, duke qenë se na krijon mundësinë që të kemi avantazhin e ndeshjeve në shtëpi në play-off. Kështu që është një rezultat pozitiv, por është vetëm gjysma e punës. Teuta Basket që përfaqëson dhe skuadrën e qytetit, por nga ana tjetër dhe gjithë atë që konsiderohet qytetaria dursake, sa e kanë shijuar djemt tashmë këtë pjesë, do të kaloni festat dhe ne jeni në pozicion goxha favorit. Normalisht që si ekipi qytetit është një kënaqësi e madhe që ta përfaqësosh me dinjitet dhe të jesh në majën e klasifikimit. Normalisht kjo kënaqësi përkthehet edhe tek tifozët, të cilët nga ndeshje në ndeshje kanë ardhur duke u rritur në numër dhe qyteti po jeton me basketbol këto kohë dhe kjo është një nga ndjesitë më të bukura, duke qenë se unë kam 6 vite që luaj edhe e shoh rritjen, domethënë të interesit edhe të kënaqësisë të tifozërisë që shtohet vit pas viti dhe shpresojmë që këtë vit të kulminojmë me arritjen e objektiveve që i kemi dhënë vetes. Ka, si ashtu si dhe na i tha trajneri juaj, ka ja vendosur ato strategjit tuaja të parat për sezonin tjetër edhe të pasqyrora të lojtarët? Po, gjithmonë ne ecim me plane afatgjata, kështu që gjithmonë kemi një strategji dhe një plan për çdo të papritur që mund të ndodhi, ndryshe nga sezoni i vjetshëm ku patëm disa papritshmëri që na kushtuan. Si vjet jemi plotësisht të përgatitur dhe nuk besoj se mund të ndërhyjnë ekipe të tjera për të na prishur punë, sepse ne shohim vetëm pjesën tonë dhe në pjesën tonë jemi duke pasur shumë sukses edhe zbesoj se kanë mundësi ekipe të tjera të na prishin ose individ të caktuar. Ka një ndeshje që ju do ta veçoni në këtë fazë të parë të kampionatit që jo vetëm ju personalisht si kapiten, por edhe lojtarët e tjerë që ju kanë bërë pse jo të bdiheni krenar për këtë çka po bëni? Këtë fazë të parë ka pasur shumë ndeshje të bukura. Unë do të veçoja ndeshjen e parë me Gogën që kemi fituar në Flak. Ajo ka qenë një ndeshje mjaft emocionuese sepse fituam me një pikë edhe ishte edhe fillimi i grupit, nuk njiheshim dhe aq mirë. Pastaj nga ndeshja në ndeshje kemi treguar rritje dhe ndeshja e dytë me Gogën gjithashtu ka qenë një ndeshje
një spektakolare ku të dy ekipet arritën sipër kuotës së 100 pikëve dhe ishte një ndeshje e rëndësishme sepse vinin pas një tragjedie në qytetin e Durrësit, edhe ajo ndihmoi domethënë të rikthente sadopak normalitetin në qytet, gjë që është e rëndësishme sepse ky qytet e ka nevojën. Dhe pastaj kanë qenë edhe ndeshjet, nuk mund të kaloj edhe ndeshjen me Partizanin ku kemi fituar në Tiranë me rezultatin e ngushtë me 2 pikë, duke pasur mungesa të rëndësishme, apo edhe ndeshjen e fundit në Shkodër që fituam në sekondat e fundit ndaj një ekipi mjaft serioz, duke qenë se merr pjesë në 2 kompeticione si vjet, që dhe nuk është për të ndërvlerësuar, siç është Vllaznia. Kështu që këto besoj kanë qenë ndeshjet më të bukura dhe më të rëndësishme për ne këtë fazë. Ka një urim, le të themi se tashmë të po afrojmë edhe në Prag festat për gjithë ata qytetarë të Durrësit, por veçanërisht për gjithë ata që mbushin shkallët çdo herë në çdo ndeshje, pse jo që t'i bëjmë dhe një thirrje që të jenë më të shumtë në numër në sezonin e ardhshëm. Atëherë për këtë fund viti shpresoj që të jetë një gjendje më stabil për gjithë qytetarët durrësak dhe shpresojmë që 2020-at na gjejë me këtë ngjarje që kaluam të hedhur prapa krave dhe shpresojmë që të ringrihemi sa më shpejt. Për sa i përket pjesës së tifozëve, shpresoj që në 2020 të jenë akoma dhe më të shumë në numër dhe të vazhdojnë na mbështesin se na kanë mbështetur gjatë gjithë kësaj kohe dhe shpresojmë që të jashtë problem me arritjen e objektivave dhe trofeve të sezonit. Dhe uroj gjithë qytetarëve gëzuar festat e vitit të ri dhe Krishtlindjeve. Dhe qoftë një vit sa më i mbar për gjithë ne.